Përshëndetje nëzënës të dashur. Sot nga lënda e biologjisë do të zhvillojmë një sidhë mësimore kontracepcioni dhe planifikimi i familjes. Në vazhdim do të njoftohemi me konceptin e kontracepcionit. Ku me kontracepcion nënkuptojmë pengimin e frytnimit dhe është në funksion të planifikimit të pasardhësve apo në funksion të planifikimit të familjes dhe ruajtjes së shëndetit të femrës. Promon të kontracepcionit evitohet aborti, do të thotë ndërprerja e shtatzanis dhe pa dëshiruar. Kontracepcioni ka rëndësi shoqërore dhe demografike. Kontracepcioni aplikohet me anë të disa metodave, ku metodat e kontracepcionit aplikohen tek meshkujt dhe tek femrat. Tek meshkujt duhet të përdorim prezervativ, i cili pra është një mbrojtës prej gume. Prezervativi e pengon daljen e lëngut spermal në mitër. Ndërsa, përdorimi i prezervativit gjithashtu e mbron edhe individin nga sëmundjet që barte në përmjet aktit seksual, si që kemi mësuar sëmundjet, sidën apo ecin, hepatitin B e të tjera. Ndërsa, tek femrat. Kontracepcioni tek femrat mund të kryhet duke përdorur mjete kimike të cilat mbysin spermatozoidet dhe këto vendosen në uterus. Për shembull, kemi spirale, pastaj kemi diafragmën e cila vendoset në grykën e mitrës. Në vazhdim do të flasim për pilulat kontraceptive. Ku përdorim më të gjerë ka kontracepcionin në bazë të marrjes së preparateve hormonale apo pilulave që pengojnë ovulimin. Pilulat janë mjete kontraceptive mjaft efikase dhe kanë përdorim mjaft të gjerë. Mirë po, përdorimi i pilulave shkakton edhe efekte negative. Ku pilulat pra në përbërjen e tyre janë përzirje të hormoneve estrogjene dhe progesterone. Nëse këto pilula merren për çdo ditë, atëherë këto pengojnë pjekjen e folikulit dhe pengojnë menstruacionet. Dhe për shkak të efekte negative, ato duhet të jepen vetëm me recetë, do të thotë në kontrollin mjekësor. Po ashtu, gjatë përdorimit të pilulave mund të na shfaqen edhe disa efekte negative, të cilat janë: fillimisht është ndjenja e shtrëngimit në krahëror, shfaqen mundime, humbje ose rritje në masë trupore, si dhe ndryshimi i disponimit. Në vazhdim e kemi edhe një metod tjetër e cila quhet metoda Knaus-Oginit. Dhe kjo metod konsiston në favor të kontracepcionit dhe në këtë rast shkon me marrëdhënie seksuale gjatë kohës kër gruaja është e paaftë për frytnim. E kjo është dita e 17 pas menstruacionit deri tek menstruacioni i jashtëm. Mirë po, kjo metod nuk është mjaft e preferueshme për shkak se ekzistojnë dallime individuale të ciklit menstrual dhe kohës së ovulimit apo përkatësisht krijimit dhe pjekjes së qelizës vezë. Nëse të dashur, në këtë fotografi kemi paraqitur mjete të ndryshme kontraceptive, ku mund të shihni pra prezervativët, pilulat të ndryshme, kremra e të tjera. Në fund, si detyrë shtëpie, nga kjo njësi mësimore keni pyetje të cilat duhet të përgjigjeni. Pyetja e parë është, çfarë nënkuptoni me kontracepcion? Pyetja e dytë, çka është aborti? Pyetja e tretë, përcakto metodat e planifikimit familjar. Dhe pyetja e katërt, përshkruani mjetet kontraceptive. Faleminderit për vëmendjen tuaj, shpresoj se keni kuptuar njësinë mësimore, shihemi bashkë në orën tjetër.